Shërbimi pediatrisë pranë spitalit rajonal në Korç në këtë periudhë virozash paraqitet i qetë. Sipas shefit të këtij shërbimi, mjekut pediatër Robert Rado, numri i vizitave në ditë shkon deri në 20 fëmijë. Nisja e shkollave dhe kopshteve për të gjithë fëmijët duhet të shoqërohet me një kujdes më të madh, si për periudhën që po kalojmë, ashtu edhe për virozat stinore. Në spitalin rajonal të Korçës në shërbimin e pediatrisë, deri në këto momente gjendja ka qenë në përgjithësi e qetë. Shumica e fëmijëve të cilët paraqiten kanë patur nevojë për trajtim, domethënë të momentit, sipas rastit dhe janë larguar në shtëpi për ndjekje të mëtejshme nga mjeku i familjes. Numri i shtrimeve ka qenë mjaft i kufizuar, domethënë ka variuar nga 2 deri në 3 shtrime në ditë dhe aktualisht ne kemi 5 fëmijë të shtruar, domethënë në të gjithë shërbimin tonë. Gjatë periudës së dimrit veçanërisht nga fundi i dhjetorit dhe fillimi i vitit tjetër mund të përballemi me shpërthim të infeksioneve virale të gripit apo të influencës. Këtë nuk e dim, por që kjo mund të ndodhë çdo rast i cili paraqet simptoma, domethënë të gripit që i themi neve në tërësi, pavarësisht se çfarë mund të jetë, fillimisht duhet të paraqitet tek mjeku i familjes ku bëhet dërsimi fillestar. Mbi bazën e edukimit të mjekut të familjes, rasti do të ndiqet aty në lagje, rasti në qoftë se nuk ka ecuri të mirë, duhet paraqitet në shërbimin e pediatrisë për ndjekje të mëtejshme. Për sa i përket vaksinimit, në këtë periudhë Rado shprehet se është një kategori e caktuar fëmijësh, të cilët janë të detyruar të vaksinohen. Një kategori fëmijësh, të cilët vuajnë nga probleme të sistemeve të ndryshme, sidomos të sistemit respirator, pra që kalonë ftojet erë pasershme me natyra nga më të ndryshme. Fëmijët të cilët paraqesin probleme të zemrës apo probleme kardiake, fëmijët të cilët vuajnë nga sëmundjet të rënda, siç mund të jenë sëmundjet e leucemive, të kancerit e të tjera, apo fëmijët që vuajnë nga sëmundje kronike të veshkave apo të sistemit renal, që themi ne, fëmijët të cilët paraqesin imunitet të dobët, duhet të bëjnë vaksinën në këtë periudhë për të parapërgatitur sistemin e tyre imunitar për të luftuar me viruset të cilët mund të paraqiten në muajt e ardhshëm. Periudha e dimrit që do të vijë do të jetë më e vështirë, ndaj kujdesi që duhet treguar duhet të jetë i madh. Gjithashtu nuk duhen neglizhuar simptomat që mund të ketë një fëmijë, i cili në familje mund të ketë të afërm të prekur me COVID-19, duke ju drejtuar mjeku të familjes për kontrollin e parë.